I deleguar i Partisë Demokratike Pyqar Kundibër, Kreshnik Çollaku, e cilëson situatën politike në vend të ngjashme me atë të vitit 1991. Për të nuk ka asnjë ndryshim, pasi edhe kjo qeveri po shkon drejt diktaturës. Situata sigurisht është ngjashme me vitin 91, kur dy ishin ndarje të qarta. Nga njëra anë ishte diktatura me ideologjinë e saj, me mjetet e saj të dhunës dhe të shtypjes, dhe nga anë tjetër ishte miqqytetarët, njerëzit, të cilët vendosën se pika e vlimit kishte mbritur. Vendosën se nuk mund të vazhdonin të jetonin më si skllever, u çuan e përmbysën diktaturën dhe i hapën një perspektivë të re vendit. Situata e sotme është ngjashme me këtë fazë, me atë datë. Sot ka një diktaturë të qartë, të krimit të organizuar, e cila përdor të njëjtat mjete, represioni, manipulimi, shantazhi, korrupsioni, ndërlidhje me aktivitete kriminale për të shtypur çdo të drejtë të qytetarëve të saj, të drejtat ekonomike, të drejtat jetësore, të drejtat politike, të drejtat publike. Dhe ne besojmë që edhe ndjeshmëria dhe pika e vlimit të njerëzve është shumë e ngjashme sot me atë çfarë ndodhi në vitet 90. Sot njerëzit kanë vendosur të ngrihen, të bashkohen, të mbështesin opozitën në një mision për ta përmbysur sërish diktaturën e re, po me të njëjtën formë si ajo e vitit 90. Çollaku tha gjithashtu se nuk ka kthim pas për opozitën, pasi kjo e fundit do të vijojë me rezistencën e saj, e mbështetur nga qytetarët. Sipas tij, kokfortësia e kryeministrit Edi Rama nuk do ta çojë atë askund, përveç se do të ketë të njëjtin fat me diktatorët e tjerë. Historia e njerëzimit ka njohur diktatorë edhe më kokfort se Edi Rama, por fakti është se çdo diktator ka patur vetëm një fund. Të njëjtin fund do ta ketë edhe ky diktator, sado të jetë kokfort apo kokbut. E rëndësishme është që njerëzit po ngrihen dhe përballë një populli që ngrihet, nuk ka diktator që reziston. Çdo histori botërore na e tregon, ka shembuj pafund për ta provuar këtë fakt që po them. I pyetur në lidhje me rastin e deputetes Rudina Hajdari, antari i kryesisë së Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku, tha se PD ka një standard dhe ata që e shkelin atë dhe statutin e tij do të trajtohen një lloj. Absolutisht individët nuk përfaqësojnë opozitën, opozitat nuk emërohen, opozitat janë kur bashkohen dhe mandatohen nga shpirti i njerëzve, dhe individët që do të bëhen pjesë mjerishte e kësaj farse, e kësaj përpjekje në fund shpirtit të qeverisë, do të mbahen mend, ju e garantoj, do të mbahen mend për një kohë të gjatë në historinë e këtij vendi, vetëm atyre. Kështu që vetëm çështja e tyre nuk ka absolutisht asnjë lloj efekti tek shpirti opozitar, tek njerëzit që po ngrihen, tek rezistenca dhe ajo çfarë po ndodh sot në Shqipëri. Një koment për Rudin Hajdari? Nuk kam asnjë koment për Rudin Hajdarin. Partia Demokratike ka një standard të saksuar tani më. Çdo kush që në mënyrë të qartë nuk zbaton vendimet politike të marrë në unanimitet dhe nuk respekton normat dhe standardin dhe rregullat e Partisë Demokratike, ka sanksione statutore të cilat tashmë në ditë. Nuk do jetë më në rrallë të Partisë Demokratike? Duhet të shohim qëndrimin përfundimtar të saj, por në rastin konkret, si dhe në rastet e tjera, nuk ka përjashtime dhe standardet dy fishtë. Pra njëti standard të përdorit për çdo kënd që thyen besimin e brëndshëm, vullnetin e demokratëve dhe sigurisht detyrimet statutore dhe rregullin e bëndshëm që kanë Partinë Demokratike, pa asnjë lloj diferencë.